Fifi është një ndër këngëtaret më të dashura e më të komentuara. Padyshim se postimet e saj në rrjetet sociale kthehen në lajmin e ditës dhe komentohen shumë. Kjo ka ndodhur edhe së fundmi. Fifi ka bërë që bashkëbisedimet me ndjekësit e saj dhe një ndër pyetjet që mori një përgjigje mjaft interesante të ishte kjo: do ta kthej edhe një herë eksperiencën në shtëpinë më të famshme në Shqipëri? Përgjigja e këngëtares ishte kjo: nëse do të ishte e mundur të kthehesha në shtëpi, absolutisht do e bëja prapë si eksperiencë. Normalisht ndryshe, por do e bëja, sepse kjo eksperiencë më bëri që të gjeja atë që unë po kërkoja me vite të tëra: dashurinë.